col compopo e fuori o c'è un zu volesse dice rate e c'è ma che per cui tu Cassandra se sono con torsere o le Cassandra ti che ci Cassandra poi dice con po' ci metti un movimento po' se motore mi metti me vuol già ska sono ne come ne motore ma io che ci curo sa ide vis per luft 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 non è se fa ma come ne vuoi che ne mi vuol da sane Ata në sikur nga grotë që kje nga mënuj dhe sara. Qashtu bëzamer edhe unë e njejtë si të kom po, sinceritetin, dëgjur ti e te për e sinqert edhe në përmes syve e kalzën ato. Që qëfar shikimi ki sinqert, edhe je shumë e drejtë. Rol gjengë si njerëz në Kosovë. E ti? Në botë ljemë në Kosovë. Se unë i kam një 2-3 këshike që të atë në atë, kërë jo marë pesë, jo marë kursë më kanë volë. Shina në lefë me to, ju një dhe mirë dita, atë së flasin edhe një vesh të më thonë katë norë. I këtë një nga tjetës për mu kështë ka të norga Kompleksume A pasha zotën në kur letra nuk zhujë për balkoni Kompleksume jam vetë që ashtu E, me ty mëj me pojlë se të qka Turi dera Me njerë kërdu Mës harë se ajo u shkuë kër kë nuk u konë shpe Me shpe arranë në nëse ndullë Ky me ka 2-3 muj ka nejtë në përmale, të shetitu të rahena nejtë aposhte për pjetë, e ka lonë gruën fikallit dëmbet. Oh, së është të vërtet? Mos më që detë, mos më rëkollat sy se të dhe e zeshë blokë këqafën të këputi. A dole se ahetë se nuk pleshnuhën putë me trame, po me fjallë. Dole. Sa hetë e të në që edhe të eke pos babën pleçnore dhe one Por, a me shpiti pos, po edhe e ka përdojrë ka i herë dhunën momente caktume se shqiptarit Me a do dhunën, Allah edhe të bëleqe për ta mërza Edhe kjo, po mi zgërgulla sytë se është e vërtet që kjo ka nejtë 3-4 mujnë male Edhe kalon grunë vetë e shpija Kjo për shqiptarit është e pa mëralshme A e ka më bërë këti? 12 Edhe, atë ka prit gruja? Më ka prit gruja për edhe në arsyëm se jem ka në mbërg, jem ka më për që të ven E jem mu të arahem për është për pjetë e me nejtë Frigideri thot Mirë e ki E ka mirë dull Për që dhe shmi thonë gruja, unë e shkova me prit E ka rajt grunë kë Se një grue që së kujdeset buri ka shpija e me ujit lullen Ta ujit dikush tjetër Aja thot Para mendoj e ti, me nejt 4 muj pa e qel gojen, pa folja pa tanis me fol vet me veti, bëjsha vetës mu habet. A, bëjshë nervoz, kështu kur s'pe ke buri ka 4 muj atë ishe nërsa. Bëjsha nervoz, be sa bile krejt e frustru, me një fa nervozëve, qa kapshak, e, ty pastru, se pastru isha shumë për me hek nervozën, veç pshisha. Po, badi hova atë kolib, sune që të shëndrit, fshi, u pa tabu e frustru me zët, si cili sen që më dilke për... A të gjë pa tabu, mandi, se Anisa mo mu bo, varë durët mu bo në të pastru, Anisa knojshë. Po, në radio, se asë televizion, ljo që ka... Qës, se ka dhe? Po, atërës ka pas ka vdove, kujti e... Ka pas mëre, po ajë si majke në shpesë me demek, unë jam ndryshe, unë jam... Qaj? Haj, asë qaj, me radio. Nga isha muzik, të bona ma profesioniste se kanë këtare tona. Gentën, Norën, Tunën, këto dafinat, gjomile isha. Dhe iso si ato. Edhe këtë isha dhe bëjsha spotin e bëjsha vetë. Po, ato kitë me cëtia dhe ato ju këtë cëtia, pimi. A, dhe këshëm përqen, Meda. Meda, po. Meda më përqen, e konga që ka, hajde me mu. Mja mojtë krohen nuk shë apasje. Unë e di bre sa hetë. Ti vetë jakon është ta. Po, të kuptë isha. A ka prit gruja. Sa vjetë? 5 vjetë i më konë njeme, dhe isa në rojë se a jeli në bonin tërë. Të ka prit, pëse të ka prit gruja? A bojë më ka pështu aloj. Veq i ke gjithë grunë këtu në herë në cëllëfan, e pa brekne, se kam fasë në ndërë e moral. E sa të vëllohi... E pa mi e qështë aja se priti 2 muja, 3 muja. E ka rajtë kërë? E ka rajtë, e ka rajtë? Jo, së është të vërtet. Qështë së është të vërtet, qështë është të vërtet? Jo, li pe thëtë vërtetem. Vëllohi nuk pe thëtë vërtetem, po kë vërca mërca të naltë po misilë fjallë edhe mu dhe ty. Une e bindon që ajo dashonu marzishtë mu, shumë romantik. E, betë, s'ke flejta. Po, qëfar të flejt me bebe zamër, qëfar të flejt me kur, kur një herë me dorë nuk më ka prek. Po, qa po thu, e a ke thonë, a ke këshyrte mi e ku mos është smutaj? Jo, zamër, nuk është smutaj, e në është homoseksual. Qka është e se në shkollë nuk jem konë, nuk i di këtë pjallë? Mashkull që i këshyrë mashkujt, që si pëlqenë femnat, ku i pëlqenë mashkujt. Dylber të ka ka. Dylber dhe se së më bëkenë me në fjallë. Po shpek se ashtë të dyqesh. Dhej, po ashtë shumë a femën se une bre më pas qyre, ma shumë reke hajë se sa une. Arsin pare dhe mund ka hitu të ati shka, që ma sa hiti është Dylber? A je ma im veti sa hiti Dylber, po ku Dylber sa hiti ti e ki po mas pari qëfar është, a i biloj të qënë malin asi që Lov! Po, jo, jo, pra lufte e nga knash, po, kërë kry lufta, këna flejt në autën e parë. Nesër më kote që 11 vjetë, 12 mos këna flejt. Jo! Jo,
Jo, për shumë të dhëma së bote. Po, për shumë keqe, më nësë, po zguzej me thishtë servisa, më zë në bona nervoz. Për nervoz, e shkoj hi në banja, e më shilë të dire me qërës, e të shtik në dëshurë në të partas. E të janë që asë shurë, në të këshyri me shkoj se... Skifaj, dhe që dhe më në kërë, që shtu frustrimi, frustrimi, o frustrimi të ajtoj. Se di që shetë, në kësme, në kështë unë kom nervoz dhe një vanë zetë cikë. Qa shto, edhe teni bret prishët, trosh, bash, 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 asi këtë botat ka faj. A ti mëse vish, mështë të desa hitë se ma këtë kryo. Jo, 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 shtë me. Më nëna sajtë, hajtë të më shtratë, më nëna me i full fjallë të mira. Se, beshtat, jo unë miko, jo unë lekse, jo, se këtën kohën, këtë menar, vesh për kumbit, pra dhejën e, a u këtën, se me kon gruja e patriotit saj ma fështirë nuk esh. Si të kësit në zena me ta të fronave që më thatë, kujtoj e Mitrovicën? Në qatë momenta? O, edhe prap, më lëshan. Ta shtëm, hajte ka mundë rejsh Mitrovica, kur të kërset Presheva, Medvegja, Qameria, edhe unë e ta të redes. Jo, be zamër, jo, mësja a baj gajlën, pasha zotin, unë e ta gjej loqin për sahitin, kjo është traumë, duhet mja hek traumën. Që dylber nuk është? Ka zaj unë të mësoj, dylber, qëfar dylberi sahiti, Allah i leshia që së dylber. Ja, së ka, ka rrëzën dhe di o vetë. Pa, s'ka, heq, s'ka shansa teorike, veç ti gajlë mësë bajt, ka zaj unë e qa mi bo ati. E të bojmë sahitin, ashtë e likur ko me të bo. Unë e prap për thëmë, që ajo ka shkue kur kë nuk o konë shpe. Analizo që shdusht, e ledhja krytë që shdusht kësa i puna e, veç e desht me prit me thonë për ju. Po bre duhet për ti e kështu me të po këgja i meqëm, edhe duhet kështu i e blesnjore, e ke pas besa dhe babën blesnjore. Kështu i gjeve kam. Edhe në përruat e skallon në ven për shkue këtu, e në Kaçanik, e në Ferizaje, në për Gjakovë, në i di këta në ven. Pashk me babën dhe. Une që shpa thëm, ti s'pa më gënë muhe. Po për thëm që kë nuk o konë, kur u shkua jo. Po veç edhe ky ka shku ka 2-3 muj ka nejt në përmolle edhe plus e kalon qikën vetë e shpija. Oh, së është e vërtit. O Allah, mësë më mërë frimë se ta lidhë shë blok kryta praptaj. Sajt, sajt, sajt. Që është dridhë si dresh? Sajt, pej si pas kjo është e ka këndë nëshu pak nërvaz, bre. E vërtit e shëri pak unë ka bo nërvaz edhe politika, po edhe që të rastet se për para ka pos edhe... Edhe ota ka pos burni. Po tash njerëzit që në tranu se i rasti këti, edhe hullu, fullu, mullu të shkua nena të shëtit vërsa mërsa, se kjo e kalon vetë grunë. E një burë që e lenë grunë në shpeti kalli vetë, e nuk ujdeset për të, e nuk i ujit lullet, vëllohja të thonë. Së për më lesh. Asone. Mësi aja është dilberë, pëse o martu me ty? Po që të dhe otë problemi se më kam ashtru mu, edhe krejt e ka pas për shkak babës vetë, bish bre babën bish, anë në institut albanologjik me dhe me kune intelektual. Edhe me bo, me dit, babave që kjo është gej, po të garantoj që e vron edhe e voros më bërtham tokës. Kjo mande i shkreti s'ka pas faj, adene ka kompleksu këtë familja dhe hajt që është qësh mu munumim shef, ka marë muaj, kishe qek jo femna jeme dhe qështu e ka mashtru shpine vetë, shëqnine këtë botën. E mu më ka mashtru, adene. Zëtë e vroftë, zëtë e vroftë. Valla bashkë, Sabile, se që më njerën vjenë, diqë se di. Që pa thutë edhe gej me kona i zëtë e ka folë. Po, po, dhe normali është, po pëse me mashtru mu, që kom faj une. I për është të bre. A, që se bëllë ka i kafe? Po, be zamre, a me ta heki nervozën, se shtash ka kap që a heki vëf. Që, janë i sa mu dridhë. Dhoat, Lulja, o, dullë. A në para se mu thomi, dhonu në u thova shkova. O, dullë, kjo shkue me ka 2-3 muj, ka nejtë vetë në përshatëra, me gitare, me shashnia, edhe ka... Me, nuk e dihën që ka drejtë që shku, se kjo nuk është shku për punë të meshme aty, pa e kalon grunë të shpija. Po, ati qka, unë mendoj se kësaj pleshnije, kësaj sanse gjithësore, i erdi fundi. Që është i erdi fundi? Ja, to e plesh nuk e... Ja, ja, po, sajtë sa po mirë dhe një informatë shumë e rëndësishme që e përmbyllë për sanse. Ka të hajdi kërë, qka po? Ka tregu talja, se djaloshi jonë në fjallë, këj djaloshi simpatik është, është, ka një disproporcion hormonal, edhe gjason nga animusi dhe animat i kanë njësa përplasje dhe si kur një rao dalë më fitimtare dhe kjo është manifestimi. Respektu e ki ka vëmë se kjo është qistër shqiptar. Pa, pa dyshim, kjo është shqiptar, edhe është, është, është homo. Është... A... Së është e vërtet? Këtu janë shpifje? Shë njërë isha po folë?
Jo, lutem, mos e keq kuptoni. Jo, jo, po. Ja pranosh vet vetesën. Ka lidhje me të pranoj, është orientimi yti seksual, këtë është në rregull. Bile ke drejt, ajo është ndjesia jote. A ti e seksja s'ka se s'po marrë. Jo, por ky është një mosh, një femër i robëruar në trupin e mashkullit, po. Ai bull, mos e bë marrak se çavi api zoti mirë se hort, ai zoti çka shkruaj ato sulën ndronin sonin. Jo, po tani më thon që është homoseksual. Po çfarë? Jo, merr pas pore, çujin jo, ai di mirë. Jo, nuk është e vërtetë. Njerëzit flasin çka dojnë, kjo është lifestyle jam. Unë vetë që vesh na bukur e njerëzit flasin. Mare, qëre, le flasin njerëzit çka dush, po mu po mdohet ngëm. Ti e duhet, se kësaj punë mja lidh, kryt po mdohet sa nuk po mujna, po kje seans le të vazhdo për nesër. Se edhe diçka s'jam mirë për borë, kje e këshumë lëmë përse. Edhe në po që nga përshkaj në shpe në estra në vikis me të jalidhëm punë. Ja, ja, ti nuk e ki njëtë po që me shku në estra në shpe heq, as që t'ashti, po ti po bunë të une me kësme të zëtit, bëkë e kërëpeza e mërë me shka ka qëlluaj. Disa e nga jemi me shma të imi rritë bashkë, po valor plesin në rikna posë së ndër rritët e nuk ka problem. Par harkov. Po rritë dhone. Ku po të menajti? Të të dhe. Po i kajt jeti? Po largë e kam shpin. Po largë? Po anë marë djali mi, jo me sa gane, po shpia e më është e hapën edhe për mish edhe për armish. Po i valohi bukë e kërëpeza e mërë dhe kam o gjakën i shti të dru mirë e nëzë. Nestra ja lidhëm kryet kësaj pune. Po, për harkof. I sa sa i vesh në punat bise da i ma vonë diqka për ty. Po, pa tjetër, apo të qomi. Po, po, urna. Qa, po mbret dhe vesh. Prej minuti që mora vesh i ma tërgoj Sabilja, Sabilja Stalja, që djali është homoseksual, une nuk kam më probleme. E që është djali homo... Homoseksual, saj. Si hemoroidet e tua, po. I gjo mërë saj, s'kan lidi me hemoroidet e mija. Djali është, si të thëmë... Mërë mund thaj, homoseksi diqka, pa këta seksi janë kogjat smut kryo. Ja, kë nuk është i smut. Kështë sa i ti smut janë, është i e ka orientimin e vetë seksual, jetën e vetë. Po! Në regull është ajo, po. Si ta the mërë sajton, nuk di fjalit jetër për posa jo të populloshe e dylberi, thonë sajt. Po! Dylber! Dhe më honë këtë dylber këka? Dylber. Jo, bre! Përbesh, po. Pa shazotin, po, e po, se mu në erën ta më farë një farë ftyre, ko e gja mirakullis i sytë, ko e gja mërzi ju merë. Po, shazotin dylber këka? Po. A pas kanë Kosovë dylbera? Si? Kosovë. Mërsejt, po këta regjistojnë që mati, bile më mati se prej Bajronit e Ali Pashës e... Qa jetë o folë, bre? Na pas ka ruhe drejtë që jam akademik. Pasha zotin që ta është pëmbje men kje konga e dylberave. O dylberi do dëso, a thumë ke harru. Se shka i viti i paroj dylber, që fshin të matë kumë dohet? Ne po të kue, që fshin të matë. O shtë dhe kjo tjetër, aj, qumë në më. Rekjum i gujshën si kur plom mos ma pirakin se të ban një qëtë, lom qëtë, une të menu budolla që kja qërë mërë qënë njënë tjetin shokti ki pjaknojnë, shokti, shokti vishë ma shumë dashni për shni fajk shumë dashni lakëpëri që a, begi, hajde na pi mraki e mas dar ketë vojna gjëroldi e zëti, vërof që së vje mare po dalëm nasi popël këgja dashën edhe me krejta një gjyra caj Kunonë, ja isha përje për që konë Kosovë si dylbera. Ta shumë dule dhe konga, pa dyqysh ta shma se i thira, onë në konaktemen, o marre, do të mja maklavi dyqysh me i prit pak, mi u bo më abet dhe kitë pun pra e mbyllë jone. E, vëllëm, në më qose nuk e mbyllë ti më së fundë të lashe, vili më si e pëzor, hiq, se ne i kemë policin, i kemë gjithësin. Ja, akademi, ja, e kryu në kitë pun vese, sa për gjithësit Kosovës, ti e din 10 milion në mujë që aty flajnë, që ka strash, plus të ka ti shesin parcela ka 2-3 herë në emën tjetër kujna, sa për gjithësi e mshirëm këtë punë këtë bekryve atërë. Ani, mirë, po unë jam pastor. Ja, unë ke kallë me sa dëlbjera. Ja, unë e kuptova. Po normal, zamër, gjo normali është mi pas drejtate barabarta, për çka është të të marësi? E të të marësi është dita e nanës, fëmija të të miqu nanës edhe mësuses edhe arsimtarës miqu lule. Kuzame, me bravo, jo bre loq, jo kusht ka thonë kështo. Të të marësi është dita kur këtë femna të mbotë jënë qunë demonstrata për mi lypë drejtate barabarta me burat. E ne, a këna fitu na? Po që është këna fitu, ti këshërë mas pari presidentën e ki femën. A ti fete ja joga para me najetive, që? Po, që pëse këna fitu? Miri, kja ti fete ja joga është president e Kosovës, po, veç burri vetë këmë njërë që s'ko shka me hongër të ditë veç bureka. O, baja gajlën ti, ala ile burit, a ti fete ja jogës, po qëfar zamra e me? Ajo ka pastruse, pastruse ja e bën kitë punë të shpis, ja pastron shpin, ja bën drekën, i ushë qenë krejt, edhe bile bile adi që akum një, që burit vetë pja për kjatë punën.
shalvjes. Edhe mujen të mërshit ma rova. E, asë më tole, ani me ati vjeti ako pastruse si në përseri olë, a? Po, dhe zemër. E, mori. Pal. Seriosisht, i sëm pas... Pse mori, na nuk e na pastruse? Nime, dhe na du të me posa? Po, që shio, ma i pse mës me pasna kur ka ati vjeti, a pse qa pata e ma shumë se na? Po, dhe ajo ples nuk ka kontribuën luftë. Kode, po pa i thoni, smajtit se kom luon. A i thun ti i smajlit? Po normal. Edhe në njësër kom i thon sa hitit me na moni pastrus te. A i thoni, ma, mëse ha se është me kësi... Me mask, ma! Po e një si me sëska ka? Jo, me qëfar su e ku. Më ka po marak, vëllove që pak pra. Ma pre, loqë mëse ha se kjo bashkë për syt i pushan syt. Edhe këto rreth dzezat që të bohen. Edhe rudha ti hek. Kësra vici ka shumë i mirë. Për nga, më shkej pak kesha, më s'kej pak uj. Kuku, jo, loqëk nuk kam uj o nalë. Pse? Pse për qa po të vynë me pia? Po, dhe t'ashtë kësha pipa. Kuku, edhe me ble s'kena ble. Se sot kena pas me shku, kejt s'kena ble kur gjo. Uj. E hish s'kena shishe rezerva? O, as rezerva s'kur gjo. A shumë, shumë jeshta. Jo, be. O nalë. Ashtë ndore, mëne e kam të qësh tuna mës me pas uj se ne herë nga ton. Para luftës, e nga konë vishë në sahite, edhe e mi që notën, e s'ke shumë ujë, o konë timen, terë, edhe s'ke shumë ujë mrena. Kur saraj? Tha sa pila dha o thova, tha sahet e dhonë o thova për ujë, qka me bo, e kemi qilë dera, ne mi dojë notën terë o konë. Edhe mi shku të bunori sahiti e lëshe i guvën. Shkej ke kofja të përtë, shkej ke kënopi të përtë, nuk ro ke kofja, u bo bënori i vel, 50 metra kënop kër ro kofja, që bëf, edhe ka o një barzoni i qëdet shëm për bënori. Edhe si kërja kuriqat e natës, edhe, ja ka një sahiti me një kofën të ratë, dha sa bile kofja dha shumë e ronë, dha sahet, lieke i kofë se pëm duke të qka nuk ka puna mija, e që janë ngrije për sahiti dur të furta, e që janë gjithi konupit, ngirke, ngrek konupin sahiti, u mërsh sahiti njerës, u a sahit dhe i shalëshu e kupen se e posha që diqka, o të ngrije të naltë, për pas ujit, dhe ka për pak sabili se e kom kopon e posha që nuk ka atë veç uj, po jemi të ngrije diqka, o i rasin dore, dhe sahit, po të bëjbe, dhe shalëshu këtë kupen, shkujme i mëra nëse diqka, nuk ka puna mirë, tha shkuj, bëdalli i qurë, e të ndishë sa i dhe në vas, që e kanë qitë fa, e ngrek konupin. Se, të hodhe, se, e ngrek konupin, vishkur ka dole kovja, kur dole kovja, vishkur dole, pa, të doa një plak me të sytë koq, edhe të që shnak shërke, shështu, kur e ka po, sa i dhe një ka po, Ti, sahitit. Ku? Ashtë të tare, kërë kom po, sahitin të ikë. Që asaj, aj sahitit as për shkotë su ikon. Pe po budin të në të ikë për plakë. Ikë sahitit hopat e mlaj, pak. E një ke plaka. E dhe? Sahitit ka ikë anirë, hajku mi ikë mas shpije. E mi taku të në vejtore, a kemi posin në vejtore për jashtë. E mi në vejtore të në sabas, kemi kuzu me dollën në sahitit për asaj plakës. O thova, ashtë më tore, përshkej me mërë të ujë me pi. Qa kalzove bre që si sene, ta është natën, unë e tutna, ti nuk e din, unë e pi mizës tutna. Ashtë më tore, por se të në më falë, për në këtu në shërë, nuk ka bunar, asë ka. Po bunar nuk ka, po ka plaka. Jo me plaka, këtu jenë plakat e mira. Aji, edhe ti. Nga, plakë ma të shumë tu më satër, asë këmë po, pa hajtë shkim të one, unë i kam të shisha me ujë, shkim banis të one, e morëm ujën edhe këthejmë. A u gna qazit? Po shëm. A për nërth? Jo, Mirja. Të kom thonë që kam e të shtisa hiti du të dru me të kol. Përderët. Fasha zotin s'kiren, jem konën e në shpe vetë. Po. Me Sabilin, edhe i patëm një a dy kushereni farë bitin edhe litin. Erdhen, penën qaj, tha po shkojmë se lëtëm pak edhe zhali, se në të shrejnë edhe pak bilet zbarë, dhëtë ne e se shkumë. Kur dal jashtë, karselin dytë natës, tërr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 r
tribunal. Bää, ty besik va. Thash hajtar se mu gathash
Mos u dalë tash pi arit na i delme. Ku është kajtë veceja? Një dritë. Unë atë dritë s'kom pas, veç me bateri hesha. Nevojtore. A vetë ki vete, a? Fekalli vetë, lahi, lahi, lala. Kur hi mrena vece e qeli derën, njëtë, sjalica e mëntume mrena aty në tavan. Nevojtore. Erë sjalica pejnaltit vzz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 z
Ungre. Dere kom pas, kogja shtu i ka pas ato rasat bira bira. O monova me kshyre, vesh kur u hiba skia. Allah ndortane. Po nuk unike që ki ishi interesant. Që ki ishi sunike, ty mshu tik tik, heshin baskiat. Grrdup, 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 grrdup. Allah ndërtone, më nona me jek deran pe baglamës. Baskiat, kret, unë gërën zët. Allah ndërtone. Kaldzama be na histori me pik pantera, na isa njo që se së shumë. Jo, ka dole, së tash kaldze që ndërdhe. Jo, kur hione, e qëri tash dera vesera. Pisha vesh dhe flok të sërta. Në flok, pas më kanë dritat vitit ri, ju dheske, ju shumë ke kryt. O thonë persa, ja? Ka dole. Edhe kam s'kesh heq, eske trupi. Allah thash ndërtane, besa mu ka sill kryt si hot, brrrr, vërdo, vërdo, vërdo. Unë edhe të dhëm pera? Ka dal, dhëmi i gatë, për që janisi më mos gatë dhëmi. Kër këshyrin kofe, që me po një drita tje, flëkt, si kur qetë ka e qyreqe që i ka ato fijet, që është të flëkt, së rafta, me dritë, e ngrej kofën, 2-300 kila e ronë, dullë, ski e renë. Kur vjen plak e vëgël, sa plisi jem, ishtri, edhe më shërke me dy sy kapak të pësë më konë, zhabë, bënkajtët zhabës. Vesh ka bonë jam, kuak, kuak, Allah, ndërtane. Ma ble vësëm të ati qështu. Pse qohët plaka, gullë mo qështu, pëtë nalt me gjesh ka une, e gjishti i me drejtim temen. Ty të avoni me. Po, ku e përsho Sabilin në najrë, Sabilin me një farë konopi, veç o sel ke qështu. Edhe mune e ke maba e ke me goj, qështu. A, nuk ma ke zonë, nuk qëtë ke. Aja, qëtu rajke. A mu go dera? Ma ble vësëm të ati qështu. Pasha zotin e mshila derën, më ka dera. Ua, puta! Ua, shumë! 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 Qaj vëgli bje për të bëjqaj me shku mo me budi kur kur e se kom dhistrës. Po këthime me pijama e në një. No, se kur të shëndi për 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 kam u të vëtë vërës. A e se kom bo. Po më kërë jo bëne. Se më kërë së më qatë me i e, se më kërë qëna që shmë e kërë njërë të ditë. Po pas i thash hajtë një, thash hajtë a fundi dhe bjërë.